Përshëndetje të nderuara zonja dhe zotri. Mirë se vini në pasditën e sotme. Në pjesën me personalitetin e ditës, sot do të flasim me një tjetër personalitet, ku do flasim dhe për botimin e tij të fundit. Është nder dhe kënaqësi që në studion ton të na nderoj profesor Dr. Vebi Xhemaili, ku do flasim për librin e tij të fundit që mban titullin Xhem Gostivari, ikona e trimërisë shqiptare. Përshëndetje profesor, mirë se na erdhët. Mirë se u gjeta. Përgëzime për librin. Faleminderit. Urojmë të ju shtohen votimet. Fillimisht a mund na flisni për rëndësinë e këtij libri, cili është roli që ky libër ka në shoqërinë tonë? Po, ky është libri i radhës, libri i shtatë. Por ky libër ka një rëndësi të veçantë se u kam kushtuar forcave vullnetare shqiptarëve të Maqedonisë, ku protagonist kryesor është Xhem Gostivari, siç njihet edhe në popull, një ndër ikonat e trimërisë shqiptare në këto troje, i cili gjatë luftës 21-25 ishte udhëheqës në mbrojtje të tokave shqiptare në luftë kundër komunistëve jugosllav, të cilët dëshironin që këto territore përsëri t'i ruajnë në kuadër të Jugosllavisë vjetër me të njëjtët kufi. Kurse Xhem Gostivari me vullnetar shqiptar nga Kërshova, Dibra, Gostivari dhe Tetova ka luftuar që këto territore mos të hinë në kuadër të Jugosllavisë, por t'i bashkohen Shqipërisë trungut të vet. Prandaj ky libër ka një peshë të madhe që va kum kushtuar forcave nacionaliste, të cilët dhanë gjithçka për vetës për të realizuar ëndrrën e kam mosh me të Adil Frashit, një shtet, një komp, një popull. Edhe këto forca e shuan amanetin në vend dhe prej vitit 1921-24 deri në Andorë 24, kemi shtetin e bashkuar shqiptar, ku ka funksionuar në mënyrë me plot të drejtë, më them, perfekte, arsimi, kultura, gjigjet, të gjitha për herë të parë fliten në gjuhën shqipe. Këto forca nacionaliste me bashkimin e shtetit shqiptar arritën që në këto troje të vinë mësues shqiptar nga Shqipëria dhe të mësojnë për herë të parë shqiptarët e kësaj treve të mësojnë alfabetin, të mësojnë gjuhën shqipe. Se shumë pak deri në këtë kohë shqiptarët kanë ditur të shkruajnë dhe të flasin shqip. Prej shkatrimit të perandarisë osmane në vitin 1912 kur u largua, në këto troje njëherë erdhën në fillim serbët, mandej erdhën bullgarët, mandej përsëri erdhën serbët, dhe shqiptarët e kishin të ndaluar të mësojnë në gjuhën shqipe, përveç se kishte të hapurat vetëm disa mektepe, kurse gjuha shqipe ishte ndaluar, nxënësit shqiptar mësonin prej klasën e parë deri klasën e 4 vetëm në gjuhën serbe, e cila në fillim për nxënësin shqiptar ishte gjuhë e panjohur, gjuhë shumë e vështirë, por s'kishin rrugdalje tjetër dhe u detyruan të mësojnë në ato shkolla. Edhe tu ka edhe një dokument tjetër kur Ministri i Arsimit të asaj kohe të Serbisë thotë mos i shkolloni gjithë shqiptarët, por t'i zgjidhni vetëm disa, se nuk nevojiten shqiptarët jenë të shkolluar, të arsimuar, se do të kemi problemin. Dhe me shkatrimin e Jugosllavisë, me bashkimin e këtyre trojeve me Shqipërinë, kjo nuk u bë me vetëdëshirë, por u bë me një luftë të madhe, ku forcat nacionaliste në Tetov, në Shkup, Gostivar, Dibër, u çuan në këmbë dhe kërkuan publikisht se ne jemi shqiptarë, to toka i takojnë Shqipërisë dhe duhet të bashkohemi. Falë kësaj politike, falë kësaj kërkese, Gjermania dhe Italia i pranuan kërkesat e shqiptarëve dhe me 12 prill të vitit 1921 këto toka i bashkuan me Shqipërinë, ku për herë të parë nxënësit shqiptar të këtyre trevave mësuan për herë të parë gjuhën shqipe, deri në grupshin, deri ku ishte kufini, ku sa ndaj përsëri ato edhe me ato që mbetën në sundimin bulgar, edhe nuk kishin mundësi të mësojnë në gjuhën shqipe. Kjo është një merit edhe i ministrit shqiptar të asaj kohe,
Ernest Koliqit, i cili me të vërtet ka dhënë një kontribut të madh për arsimimin e këtyre trevave të shqiptarëve. Është interesant të thuhet se përveç rinisë shqiptare të asaj kohe, Ernest Koliqi hapi edhe kurse edhe për më të vjetit që të mësojnë lexim dhe në gjuhën shqipe. Ku qëndron merita e Xhem Gosivarit edhe e luftës së tij për mbrojtje të tokave shqiptare. Xhem Gosivari trimërinë e vet i fillon kur e vret gjandarin serb në Gosivar, mandaj arrin të hik në vitin 1935, arrin të hik dhe të largohet në Shqipëri, edhe me shkatrimin e Jugosllavisë ai u kthye këndej prap me vëllezërit e vet, edhe në fillim. Pasi në atë kohë ishte Italia te na, në fillim ka qenë udhëheqës i burgut, ka qenë përgjegjës për çështat e burgut, për të hap dyert e burgut. Mirë po, Xhem Gosivari, që në atë kohë nuk i donte italianët fare, edhe i kishte inat për rastisë se italianët janë sjellë shumë keq me popullatën shqiptare, e kanë plashkritur ekonomikisht dhe Xhem Gosivari nuk i donte. Prandaj në natën e vitit të ri 1942-shin, dhe kur hin viti i ri 43-shin, Xhema e lëshon burgun me disa shok dhe del në mal dhe e fillon luftën kundër italianëve. Mirë po më vonë, Kadri Saliu, një nacionalist i njohur në Gosivar, Xhevat Kallajgjiu dhe disa burra tjerë e bindin se duhet kthehet në Gosivar dhe se duhet të luftohet komunizmi në këto troje. Sipas mendimit të atyre, mendonin se komunizmi është shumë më i keq se sa Jugoslavia e vjetër në atë kohë për shqiptarët. Dhe Xhema u kthye dhe e filloi luftën në Gosivar, në Dibër dhe në Kërshov në fillim. Shok më të mirë komandant të luftës e ka pas me Fail Zajazin, dhe këto kanë bërë disa herë luftra në Kërshov dhe në Dibër për t'i larguar partizanët nga të troje dhe arrin t'i dëbojnë. Luftën e tyre, partizane më shumë e ka përkrah misionari Titos Tempo, i cili në atë kohë erdhi në Tetov, kishte të themeloje partinë komuniste, nuk ka të themelojë asnjë farë partie në Tetov, pa e shkon ashtu në memoarët e veta, thot e themelova. Mandej shkon dhe rinë Gosivar të Ahmet Pere, të mësuesi Ahmet Pere 15 ditë, dhe prej ati shkon dhe vendoset në Kërshov. Qëllimin ose zanafillën e luftës partizane në Kërshov dhe në Dibër e organizon vetë Tempoja, duke mbrojtur forcat partizane dhe duke bindur masën shqiptare se nëse luftojnë ka partizanët, shqiptarët do të jenë të barabartë në të gjitha sferat e historisë, në aspektin kulturor, gjuhësor, të barabartë me maqedonasit. Pasi deri në atë kohë, deri këto vite, nuk ka pas as Maqedoni, as Maqedonas. Por këtë territor është quajtur Banovina e Vardarit. Banovina e Vardarit ka kapur kufi deri në Dibër dhe Strug, dhe me thonë kjo Maqedonia e sotme. Ndërsa komunistët dhe Tempoja arritën që sistemin e vjetër të ruajnë me kufi të ri, të njëjtët kufi, por vetëm sistemi të ndrohet prej sistemit të vjetër borgjes Jugoslav në sistem kishte komunist apo demokratik popullor, si e quajnë ata. De facto ishte një sistem shumë i rëndë, shumë i vështirë, ku shqiptarët e Maqedonisë janë trajtuar shumë keq. Veçanërisht me këtë rast mund të përmendim për shembull vrasjet që janë bën në Gosivar ose monopoli i Tetovës, i cili kamp shndrohet apo themelohet pasi kishte mbaruar lufta me 19 nëntor, pasi Tetova ishte më e lirë dhe ato e themeluan kampin vetëm për të vrarë dhe për të manipuluar shqiptarët, dhe me thonë se ajo parulla e tyre e Vllazërim Bashkimit tash u pa e qartë, ishte një pasqyrë e rrejshme e komunizmit se shqiptarët do të jetojnë të barabartë në rendin e ri. Krahas Xhem Gosivarit dhe me Failin që përmenda, edhe Tetova ka pas burra të shëndosh kombëtar,
duke filluar për Gjafer Sulejmanit, Shejb Kamberit, Shirif Minës të Novosellas, Osman Tetovës. Është interesant, Osman Tetova, më në fund të kam zbuluar, është i lindur në fshatin Jellovjan, i cili tërë jetën ka luftuar për bashkimin e shqiptarëve, një komp, një shtet. Osman Tetova, ky burr, më 16 nëntor, mban një mbledhje në shkollën bujqësore me forcat tjera komuniste dhe merren vesh me forcat e Shejb Kamberit, që ato të lishojnë pushtetin, këta të vinë në pushtet në emër të komunizmit, që mos vijë deri te vllavrasja. Shejb Kamberi, si një burr i madh që ishte i diplomuar në vitin 1937, kishte mbaruar drejtësinë, një ndër juristët e parë me diplomë nga Beogradi. Po ashtu ky njeri ka qenë edhe sekretari i organizatës studentore Besa, një vizionar i qartë i kombit, pranon ta dorëzojë pushtetin pa luftë, edhe në anën e Shejb Kamberit ishte edhe Kadris Aliu, ishte edhe një burr shumë i madh, i harruar në historinë shqiptare të Tetovës, Jusuf Kuliku, pastaj Selim Shahapi, Selman Shahapi dhe shumë burra të tjerë, të cilët e bartën peshën e kësaj lufte për ta vetëdijsuar popullatën shqiptare se ne jemi shqiptarë dhe duhet të bashkohemi me shtetin e amë. Këtu është e merite e tyre, se bën një revolucion me të vërtet, pasi deri në këtë kohë shqiptarët mendonin se janë shumë shqiptarë, mendonin se janë turq, edhe shpesher deklarohen që se jemi turq, edhe nëna tonë, mba mente edhe nëna ime deklaroi se jam turkin, po de facto, de jure, ma vonë u bindën vetë shqiptarët, se shqiptari mbetet vetëm shqiptar dhe nuk mund të ndroje kombin apo kombësin për shkak të një poshtimi. Kur jemi të kjo pikë, do ndalem një mirënjohje të veçantë i takon kryetarit të Degës së Tetovës, Selim Shahapi. Ai e themelon Shejb Kamberi e themelon Besën në 1935 në Beograd dhe bëhet sekretari i saj, kurse ki Selim Shahapi bëhet kryetari i Degës së Tetovës në 1936, një vit më vonë. Dhe ki luan një rol shumë të rëndësishëm në vetdijen e shqiptarëve. To dokumente kur i kam gjetë jam habit, kur thot shqiptarëve në Tetovë në përmbledhje në Portovime, ka qenë shumë burr kombëtar i vërtet, u thot hishin ju këto fesat e kuq, se nuk jeni turq, por jeni shqiptar. Dhe me thonë, ka qenë një luftë e madhe në atë kohë, të thuash qytetarëve të Tetovës, se fesi i kuq nuk është ini, po është kapuça e bardhë. Dhe me thonë, ki ka po një luftë permanente në ngritjen e vetdijes kombëtare, po ashtu edhe në arsimin kombëtar, siç është janë hapur atë kohë shumë shkolla. Në përshpia ka mësuar gjuhën shqipe, alfabetin shqip, se ka qenë ndaluar prej pushtetit serbo-jugoslav në atë kohë, i cili pushtet, me të vërtet, i ka munduar shumë shqiptarët. Këtu, kur jemi të kjo pikë, është e paharrueshme kontrata që ka lidh Serbia, Beogradi në atë kohë me Turqinë, me Rushdi Ullusin, është një ministri i punëve të jashtme të Kemal Ataturkut, i cili bën marrëveshjen për shpërnguljen e shqiptarëve në mas për në Toqi. Farë këtyre burrave, këtyre detarëve, edhe pse kanë qenë në numër pak, po kanë qenë shumë të vendosur, edhe popullata i kanë dëgjuar kërkesat e tyre dhe me të madhe kanë ndikuar pozitivisht në ndaljen, në ndërprerjen e shpërngulljeve të shqiptarëve në Turqi. Edhe pse shumë janë shpërngull, kanë shkuar, por këta kanë luajtur një rol pozitiv që mos të përkrahet marrëveshja serbo-turke për shpërnguljen e shqiptarëve, dhe me thonë kjo janë një plejad që unë i quaj detar të palëshëm të çështjeve kombëtare, dhe prandaj kam krenarin kur e botova këtë libër, se çfarë burrash ka pas Tetova, Gostivari, Kërçova, Dibra, për ta mbrojtur çështjen kombëtare, për ta mbrojtur idealin e tyre,
se nuk janë turq për janë shqiptar dhe se duhet të luftohet Serbia si pushtuese. Prandaj merita e gjithë tyre është shumë e madhe, prandaj historia jonë duhet të di më shumë për këta, veçarisht unë habitem me ato nënat tona, veçarisht me nënat e Gosivarit në atë kohë, vullnetarisht kanë bërë bukë, vullnetarisht i ka çu djemt në luftë me Xhem Gosivarit dhe në këmbë, në shumë betejë ata kanë shkuar në këmbë për ta mbrojtur pragun e shtëpisë, për ta mbrojtur radheun e tij. Prandaj këtë libër i cili komponuar disa vite, sa është libri i ri, është tema, to janë tema të panjohura, shqiptarët shumë pak dinë për këtë periudhë, edhe për Xhem Gostivarin, kush ka qenë ose kush si ka vepruar, pasi komunizmi, pas unë ju më rritë në atë periudhën e asaj kohë, edhe në Prishtinë, fare nuk e përmend që ne emrin e këtij, veçarisht edhe profesorët që ishin me ide e komunizmi, edhe ato e negzhiloshin. Negzhiloshin në punën dhe veprën e tij kombëtare, nuk e përmendeshin fare Xhem Gostivari, ka qenë dikushi ose ka qenë një mbrapsht, ose mos e përdori fjalën fyese hajdut, kurse komunistët më shumë kanë vjedhur, pasi unë e njoh mirë periudhën komuniste prej fillimit, si kanë zënë ato kelulet e tyre, si kanë dalë në mal. Ato janë ushqirë, kanë shkuar, kanë vjedhur në përshpjer dhe janë ushqirë dhe janë mbajtur në fillim. Ata, duke qenë hajdut, mundohen Xhemën ta bëjnë hajdut, i cili në mënyrë vullnetare, me përkrahjen e fuqishme të popullit, i bëri disa beteja, të një pas njëshme duke i mundur disa herë në Kërshov, në Bukovic, në Dibër, në Raven, disa herë duke i mundur partizanët, edhe pse, si ka qenë shumë më manë, kur i ka thënë partizanët shqiptar, o ka falë jetën, dhe u ka thonë, nuk të vrasë, shkoni në për shtëpia tuja, su u presën nëna tuja. Dhe me thënë, ka qenë një njeri vizionar, i cili me të vërtet e ka dash kombin e vetë, me të vërtet e ka luftuar për dignitet kombëtar, dhe ky njeri meriton respekt të jashtëzakonshëm, së bashku me ato që i përmenda, të cilët të gjithë kanë qenë përkrasit e këtij, gjatë asaj periudhe deri në nëntor 44. Me rënien e vendeve tona në sundimin komunist, përsëri fillon një etapë shumë e egër, shumë e vrasht, burgjet e Jugosllavisë duke filluar prej Shkupi deri në Golli Otok, ka qenë të mbushur me shqiptarë. Vetëm se janë shqiptarë, vetëm se kanë kërkuar me dignitet si janë shqiptarë dhe duhet i takojnë Shqipërisë dhe kombit të tyre. Dhe nuk e kanë pranuar regjimin Titis Jugoslav, i cili u ka shumë borxh shqiptarëve, si i la në mëshirën e Zotit, veçarisht në tokat tona me themelimin e shtetit Slavo-Maqedonas, tër sovranitetin e shtetit u dha Maqedonasëve, kurse shqiptarët i la të dorës së ditë. Unë e mbaj mend kur tuaj në shqiptarë të studiojmë në Shkup e kishim të ndaluar në gjuhën shqipe, po falë Prishtinës, arritëm të marrim diploma, të magjistrojmë dhe të doktorojmë, dhe t'i kundërvihemi me fakte palës slave, palës komuniste, se nuk është historia jonë ashtu. Si e kanë zbërthyer ata, si e kanë përshkruar ata, historia jonë është ndryshe, historia jonë është me vërtetë të larta kombëtare dhe ne kemi bën luftë të drejtë në mbrojtje të interesit dhe idealit kombëtar, kurse ne jemi mbrojtës të pragut të shtëpisë, kurse ata janë pushtues. Dëmin më të madh, siç e përmenda edhe më para, na ka bërë Malazezi, Tempo, i cili atë kohë dinte edhe shqip, edhe jetonte në për shtëpiat e shqiptarëve, kurse pas luftës, ka fundi i luftës, më mirë me thonë, ai është nismëtari i një siti partizan Ozna që quhet, i sigurimit shtetëror partizan në atë kohë, i cila ka bërë kërdi ki në këtë një sit të specializuar e themeloj vetëm e vetëm për të marrë shqiptarëve dhe për fat të keq,
Në këtë njësit ki futi shumë shqiptarë ortodoks, të cilët e dinin gjuhën shqipe, por nuk e flisnin, dhe kanë bërë kërdi në fshatat e Mavrovës, Rekës, të Gostivarit dhe të Tetovës. Veçarisht, tu dhe të përmendi, është të libri, por me emra janë, veçarisht mbledhja me forcë shqiptarëve, të nga Kërçova, Gostivari, Tetova, deri në Shkup, ku i kanë quar me zort në frontin e Dubrovnikut, ku janë vra shumë njerëz. Vetëm 500 vetë, vetëm janë helmuar gjemtëri në Dubrovnik, ku se qerët gjatë rrugës për në Triest, janë vra gjatë rrugës, dhe sot e kësaj dite, nuk dihet numri saktë të vrarëve në këtë front. Në anën kosovare përmendet fronti i Tivarit, kurse për ne shqiptarët e Maqedonisë i kopshëm është fronti i Dubrovnikut, i cili ka qenë me të vërtet një katrahur e vërtet e shqiptarëve, të cilët jo vetëm që vriten, për në Dubrovnik helmohen, ku shumica e njerëzve u plasin si dhe vdesen nga ky helmimi i fuqishëm i asaj kohe, e cila gjatë kohë, ose askush më mirë me thënë, nga politikanët në Maqedoni, as edhe nga shqiptarët, nuk ka guxuar ta përmend këtë vrasje, këtë helmim, por e kanë hesht me vitet të tëra, deri në vitin 1965-66, në një mbledhje të Komitetit Qendror të Jugosllavisë, e përmendën këto masakra, i përmendën njeriu më i keq për shqiptarët, Rankoviçi. Thotë, ju i fshefni, thotë, për ne e dim se me mijë të vrarë shqiptarë të Maqedonisë në frontin e Dubrovnikut. Prandaj thotë, to punë duhet të dalin shesh. Në këtë libër unë kam tentuar me fakte, me dokumente, të trajtoj problemet e shqiptarëve gjatë kësaj lufte, edhe të arritjet e shqiptarëve gjatë kësaj lufte, Shaib Kamberi arrinte të nxjerrë edhe gazetën Zoni i Sharit, të cilën gazetë kam gjetur në arkivin e Tiranës, edhe e kam sjell këndej, që ka qenë një burr shumë i madh për Shqipërinë. Edhe në fund disa mundohen të manipulojnë me vrasjen e Shaibit. Shaibi, komunistët të Oznës e marrën Shaibin dhe Jusuf Kulikun, së bashku me Kadri Saliu, të tre kanë qenë juristë, do të përcjellin për në Prizren. Gjatë rrugës për në Prizren të ajo, një hidrocentrali i vogël, i themeluar në vitin 1927, është ndërtuar ajo, i marrën këto të njerëzit e Oznat, i hudhin ato gipat, të mbitin, Shaib Kamberi doli shumë i aftë, e kapi njënin prej atyre zbashku me ato mbit. Edhe të tjerët po dhaj, zbashku me një figurë të Oznës, ose një person të Oznës, mbit në atë lëmë. Dhe kjo është ajo katrahura se komunistët, pushteti komunist, ka vrarë shqiptarë pa gjyq. Vetëm se janë shqiptarë, vetëm se kanë luftuar për kauzën shqiptare, i kanë shpallë armiq të shtetit dhe të popullit. Pra, është një periudhë shumë e errët që duhet të dihet, duhet të mësohet, duhet të ndriçohet, të dinë shqiptarët për historinë e tyre, edhe të lavdishme, por edhe shumë të dhimbshme gjatë vitit 1941-45. Po. Faleminderit për këtë ilustrim të përmbajtjes së librit, vërtet interesant me shumë ngjarje historike në të, por profesor, sa kohë ju ka marrë botimi i këtij libri, sepse duket një libër voluminos në fakt. Po libri unë e kam legjeruar këtë lëndë në fakultet, po edhe për studentët ishte tabu tema, se nuk kanë mësuar në shkollat fillore dhe në shkollat e mesme, dhe profesorët fare nuk e kanë përmend këtë figurë, këtë veprimtari, këtë kur kemi pas në shtet. Gojur Deralla në gjykimin e tij në Shkup u thot bukur komunistëve në gjykim. Ne kemi u thesë më mirë se ju. Ju nëse kështu vendosni të udhëhiqni, shumë shpejt do ta humbni shtetin. Gojur Deralla thotë, do të thonë se kemi pas një shtet të bashkuar shqiptar, ku deputetët e kësaj ane kanë marrë pjesë në parlamentin shqiptar të Tiranës, dhe kemi qenë të integruar në të gjitha institucionet të bashkuara,
por të gjitha institucionet për herë të parë funksionojnë në gjuhën shqipe, të cilët deri në këtë kohë kanë qenë vetëm serbisht, tani funksionojnë kemi gjigjen e pajtimit, gjigjen fetare dhe shumë gjigje tjera në Tetov që kanë funksionuar në mënyrë perfekte në Tetov edhe në qytete tjera. Pra është një histori shumë deri tani e panjohur, prandaj më ka shkuar shumë gjatë sa dash t'i vendoj në radhë faktet, se libri kur ka fakte e vlerësohet shkencarisht si libër që duhet të mbrohet, të përkrahet. Nuk është libër i shkruar me tash e thona, por është keq i mbështetur në faktet historike. Nga periudha 21 deri në periudhën 24-25. Prandaj ky libër është kushtuar forcave nacionaliste, është i mbështetur në faktet historike për të gjithë shqiptarët, por edhe për opinionin ndërkombëtar, të shifet e vërteta për luftën e forcave vullnetare të Xhem Kostivarit në mbrojtje të territoreve shqiptare, të tokave të lira shqiptare. Dhe me thonë, është libër që u kam kushtuar me shpirt dhe me zemër forcave nacionaliste të cilët luftuan për ne, duke i thonë mbar popullit se ne jemi shqiptar dhe i takojmë tokës shqiptare dhe Shqipërisë. Prandaj, jam krenar që arrita ta mbaroj këtë libër, edhe pse me shumë sakrificat të mëdha. Ju e dini sa kushton të shkosh deri në Tiranë tash. Argjimet sa janë edhe ato, por fare nuk i kam kursuar ato punë. Qëllimi im ka qenë ta nxjerrë këtë vepër në dritë, këtë figurë historike, i cili ka pasur, bashkë si që përmenda më herët, bashkëpunëtor të denjë kombëtar, që me çdo kusht u ka interesuar liria e shqiptarëve dhe bashkimi i shqiptarëve me Shqipërinë. Dhe pas vitit 1912, kjo luftë është më e ndryshme, me thelpsore për shqiptarët e Maqedonisë, se brezat e ri deri në atë kohë, kishin harruar për Shqipërinë, pasi nuk dinin kur gjë, ishin kufit e mbyllura, nuk e kishin edhe gjuhën, nuk kishin as histori. Për vitit 1940, me bashkimin e tokave tona me Shqipërinë, rinia shqiptare për herë parë mësoi për gjuhën, për historinë, për Ernest Kuliqin edhe shumë burra të tjerë që dhanë mund të matë në atë kohë që të lullëzoje shqiptarizmi në këtë anë. Deri në vitin 1944, kur përsëri komunistët pasi erdhën, shumë shkolla i mbyllën, shumë mësuesi burgosën, të cilët ishin si nacionalist, por shqiptarët nuk u dunzuan kur, nuk u dorëzuan kur, vazhduan rezistencën e tyre me forma të tjera dhe arritën qëllimit që sot rinia shqiptare t'i ketë të gjitha parametrat para vetës, vetëm na duhet punë dhe disiplinë. Pa punë dhe disiplinë nuk mund të arrihet në cakun e duar. Kurse sot për fat të keq, kam edhe një kritik, rinia shqiptare shumë pak lexon. Se pa i ditë historinë tënde të kombit tënd, nuk mund të dish punë të tjera, as nuk mund ta mbrojsh kombin tënd nëse je i dobët në historinë tënde kombëtare, si është zhvilluar kombi prej periudhës ilire deri më sot. Profesor, këtë libër a mund ta shfrytëzojnë studentët gjatë studimeve në fakultetin e historisë? Po nëse tot mund ta shfrytëzojnë edhe studentët, po varet prej profesorëve, se ne ka disa profesorë që nuk duan, që kanë rezerva ndaj kësaj lufte, të cilët të dhanë gjithçka për ta shkruar dhe për ta mbrojtur vendin. Ky është libër dhe i kam vendosur unë, si thatë ju, studentët do va dhuroj, kush vi student e unë, do va dhuroj këtë libër gratis, kurse për tjerët ato duhet të dinë se libri kushton, po për studentët e kam vendos gratis, edhe këtë librin tjetër që shumë shpejt do dalë deri ka shtatori, kam vendos që studentëve do t'u dhuroj gratis, ta lexojnë, ta dinë historinë e tyre kombëtare, se ta burra e meritojnë të dinë më shumë për ta, se me të vërtet kanë shkri pasurinë, veten, familjen, vetëm e vetëm neve
për të na drejtuar në rrugën e drejtë të kombit. Po. E keni bërë këtë libër, e keni botuar me vetë financim, ose keni patur ndihmë apo bashkëpunëtorë të tjerë për ta botuar? Është interesant, këtë libër e kam financuar vetë. Kisha dëshirë dale sa më shpejt në dritë dhe e kam botuar vetë pa ndihmën e askujt. Kisha dëshirë këtë libër, edhe kam botuar shumë libra tjera, por kisha dëshirë që këtë libër ta botoj vetë, edhe t'ja lënë popullit tim jo vepër për të lexuar, për të studiuar, për t'i parë të mirat që na kanë lënë paraardhësit tonë në krye me Xhemën dhe shokët e tij, të cilët me të vërtet ishin të paluhatshëm në rrugën e tyre për shërim dhe bashkim kombëtar. Kurse ata të cilët dëshirojnë ta gjejnë këtë libër, ku mund ta gjejnë? Do të jetë nëpër librari ose mund t'ju konsultojnë juve personalisht? Po unë nëpër librari do ta shpërndaj, por se për studentët do të mba rezerva ku t'i takoj, kur vindeni studentët dhe profesorë, unë jam student i historisë, kam dëshirë me gjithë qejf, me gjithë kënaqësinë që adhuroj gratis. Profesor, faleminderit shumë që ishi sot pjesë e emisionit tonë, edhe njerë ju përgëzojmë për librin tuaj dhe urojmë që t'ju shtohen votimet. Faleminderit edhe juve shumë që më mundësuat që t'i them disa pika rreth këtij libri, i cili me të vërtet meriton më shumë se sa kaq. Faleminderit edhe njerë. Faleminderit. Të nderuar shikues, ishte kjo pjesa me personalitetin e ditës, ndërkaq ju vazhdoni dhe më tutje të qëndroni me ne, do të rikthehemi pas pak në pjesën e dytë të emisionit.